Sa herë ja bëjmë pyetje vetes se sa e njohim Amerikën, sa është e vërtet ëndra amerikane. Këtë do ta kuptojmë bashkë në këtë intervistë të cilën do ta realizojmë së bashku me ish ambasadorin Avnis Bahiu, i cili sot fundmi ka ribotuar skicën amerikane për përditshmërinë e jetën amerikane. Ndërrum falëndeshëm për kohën. Faleminderit. Skica amerikane. Çka është skica amerikane dhe a ekziston ëndra amerikane? Ky është një liber sat tani i ribotuar me disa plotësime dhe që merret kryesisht me këtë, me Amerikën, mentalitetin amerikan, me atë që të gjithë quajnë si sa të ju ëndrën amerikane. Dhe jam përpjekur në cilësinë një vëzhguesi, duke qenë se kom kaluar një kohë të gjatë në Amerikë dhe jo vetëm si ambasador, por edhe në të kaluarën. Jam përpjekur që të bëj një përmbledhje përmes esesh të esencës amerikane, të kuptimit, të nocionit, të konceptit amerikan, duke u marrë me aspekte të ndryshme të jetës. Dhe ky libër përfshin përditshmërinë, përfshin gjëra të përgjithshme nga Amerika, madje edhe reportazhe nga disa pjesë të Amerikës që janë më tipike, më të veçanta e kështu me radhë. A ekziston kjo ëndra amerikane? A është e vërtet ashtu siç themi, siç përmendet dhe kur të shkojmë atje, a ka mundësi zhgënjimi nga kjo ëndra amerikane? Kjo vazhdon të jetë të tillë, më thonë që nga themelimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ideja e një bote të re, si që është quajtur, një bote që përmbush premtimet, ka ndjekur jo vetëm europianet, por njerëzit nga e mbar bota, domethën. Mirë po, ëndra amerikane, realizimi apo mos realizimi i saj ka disa anë, ka atë anën e ndritshme, kur shumë njerëz e kanë gëzuar lirinë dhe mundësi që ofron Amerika dhe kanë arritur sukses në jetë, dhe nga ana tjetër edhe rastet e dështimit edhe të zhgënimit me Amerikën. Por jeta në Amerikë pa tjetër që do t'jap këto dy rezultate apo pasoja. A shmëndësia e përshtatjes më e mirë në Amerikë apo në Evropë? Ardhacakit. Ne kemi të bëjmë me një bot krejtësisht tjetër në krahasim me Evropën apo me çdo kontinent tjetër. Më thënë, për masat e një shtetit madhë i cili ka pasur një zhvillim ashtë madhë sa nuk e ka njohur njerëzimi më parë, dhe që ofron lirinë e njeriut, të drejtat e njeriut, të drejtat për të besuar lirisht, për të krijuar fjalën e lirë, dhe shumë gjërat e tjera që i kryojnë mundësi të jarëzakonshme njëriut. Dhe kjo takimi i parë me Amerikën pikrisht për këto arsye, për atë që para qëtë koncepti i Amerikës, do më thënë, kryojnë të njëriut një farloj befasije, që mos them shok kulturor, sepse dalimi është te për i madhë, me stilin e jetës, me mënyrën se si mendojnë amerikanët, me vlerat e përgjithshme të këtij shteti dhe kombit madh e kështu me radhë. Po, përderisa në Amerikë janë popull kryesisht ardhës që vinë ku pas kohe, sa amerikanizohen këta njerëz? Edhe cili është identiteti real i Amerikës? Po, e tërë popullësia amerikane, siç dimë nga historia, janë ardhacak, të cilët janë bashkuar rreth një ideje të amerikanizmit, një kombi të ri që është i pashembullt në përmasa botërore. Është një komb që përbëhet nga shumë kombe të tjera. Dhe që janë lidhur me idenë e demokracisë, idenë e lirisë dhe të vlerave të përgjithshme të njerëzisë. Tamam. Keni thënë shtëpia e bardhë me njolla të zeza. Ky është një aspekt i jetës amerikane. Ky ka të bëjë jo me politikën amerikane, por me ato që mediat
considerojnë të rëndësishme kur raportojnë për shtëpinë e bardhë, domethënë ku përpiqen të gjejnë një olla të zeza në atë shtëpi, por a ka një olla të zeza në shtëpinë e bardhë? Po ju e dini, tani mediat kanë bërë një revolucion dhe ne shohim çdo ditë në mediat tona se çfarë thonë gazetarët, analistët për shtëpinë e bardhë, për problemet që janë brenda e tjera e tjera. Që ky shkrim, ky ese merret pikërisht me këtë gjë. Po çka bëjnë për një karrikë të presidentit pikërisht në shtëpinë e bardhë amerikanët? Po ky është një ndër rastet ku Amerika dallohet prej gjithë të tjerëve, domethënë fushata elektorale për president Shtetit të Bashkuar, që është një spektakël, është një show, një fushat prej gati një viti që nuk pushon, domethënë me aktualisht jemi në një proces të tillë. Pikrisht, domethënë me këtë dhe është aspekti se çfarë bëjnë kandidatët presidencial, çfarë kërkojnë, çfarë shpenzojnë, çfarë premtojnë e këto gjëra të tilla. Çka bëjnë amerikanët pasi të largohen nga politika? Çka bëjnë këta presidentë kur të pensionohen ose kongresistët ose senatorët? Ajo është një aspekt i kësaj jete, të them, jo politike, të politikanëve, domethënë. Ta në raste të tilla marrin oferta të jashtëzakonshme për të mbajtur fjalime, ta zëm pikrisht tash po lexoj ish-presidenti Obama për një fjalim merr mbi 1 milion dollar, kurse në shtëpinë e bardhë ka marrë shumë pak për një vit se sa për një fjalim një orësh. Të mira financiare kanë pas pensionimin se sa në detyrë. Por e ka edhe anën do të thosha qesharake, kur ish president apo edhe ish politikan të shquar, duhet merren edhe me reklamim produkteve të ndryshme. Për pagesë natyrisht të bëjnë, por pa komplekse. Dhe kjo është, ju duket amerikanës si shumë simpatike dhe shumë e veçantë, që nuk ndodhë dikun tjetër. A bëjnë si shkak i nevojës, apo thjesht për... Po jo, është çështje angazhimit shoqëror. Në Amerikë, as... Për të mbijetu do të angazhohesh? Jo, për të mbijetuar, sa është për qeni i kyqur, në rjedha, për qeni pranishëm e kështu më radhë, nuk pushojnë, sepse e ka një thënje, njeriu vazhdon të jetë vital deri në momentin kur ka kurreshtje, kur është interesuar të bëjë gjëra. Nëse dorëzohet, nëse s'ka kurreshtje, atëherë vjen rënja. Po do me lidhë me këtë çështjen e politikës dhe deri tek një hapësirë që keni shuar jo. Barack Obama në tek libri Guximi për të shpresuar thotë diku që çka thon mediat ashtu dhe ja. Jo në fakt edhe keni shkruar për mediat, për televizionet që janë në pazar. Si janë mediat? Por këtë është një garë, do më thënë që zhvillohet një luft, do të thosha edhe mes medjave. Jo vetëm media politika, por edhe vetë mediat janë në një gardë përhershme, kompetitive, por që edhe përpiqen ta gjurëzojnë tjetërn, apo ta blejnë mundësisht dhe ta përvecojnë. Dhe kjo është një aspekt tjetër, do më thënë, i jetës shoqërore në Amerikë. Mirë, nga kjo sfera politikës, po dalim tek jeta shoqënore. Si është jetosh amerikanqe? Keni pyetur edhe jo, keni shkruar. Është, ka aspekte të ndryshme, domethënë ajo që bjen në sy në jetën amerikane është jo konvencionaliteti i jetës, domethënë që nuk ka, domethënë rregulla të shkruara se si duhet veproj njeriu, apo si duhet sillet me fëqinjin, me kolegët, me kundrull punës e aspekteve tjera tjetës. Se babaj është i tepërt në familjet amerikane? Kemi të bëjmë me një lloj të ri të familjes, të raporteve familjare. Kemi tani shumë raste me, që ka ju, them kështu në modë, që gratë të mos martohen, por të gjejnë një fëmijë, ta adoptojnë, apo ta lindin vetë, do më thënë, me një apo i bëtë person që nuk,
Naturisht, ka një polemik të jashtëzakonshme, dhe më thënë që familia si entitet është në krizë në Amerikë, dhe familia, dhe më thënë, është e rëndësishme, si që dim, është baza çdo gjëje, prandaj... Përshka këtë krizave të shpeshta, ata shpeshtojnë edhe shihemi në gjyqë? Pse tonë shpesh shihemi në gjyqë? Kjo është një fenomen, të më thënë, sa që shraka që dhe serios, sepse në Amerikë do të adezjoni më shpesht i fjallin, do t'ju hedhë në gjyqë. Dhe për gjëra krejtësisht të vogla, për gjëra timta. Prandaj, kjo se ka të bëj me atë se çfarë rezulton, do më thënë, nga një pikpamje kjo gjë, do më thënë, kërcënimet, por mandej dhe shëndrimi i këtyre kërcënimeve në një biznis profit prurës për shumken. Për të mbyllur për shkrimin, bi pak ka shumë rrugtimin e këti libri, keni shkuar edhe për anën e hirt të Amerikës. Cila është ana e hirt? Ka anën e errët? Absolutisht, ka probleme të ambientit, ka probleme me drogën, ka probleme me dhunën, me krizat ndryshme, jo vetëm ekonomike, por kriza morale e të tjera. Ka shumë aspektet me cilat balafaqohet sot Amerika në nivelin kombëtar. E qartë. Mirë, faleminderit shumë. Këtu me vete ke sjellur edhe librin tjetër që tash është botuar së fundmi, Nobelistët e Letërsisë. Çka ka në të? Ky libër është rezultat i një interesimi tim dhe një, do më thënë, preokupimi me letërsinë dhe komenduar se do t'ishte me vend që t'kemi fjalet të gjithë Nobelistëve të letërsisë me rastin e marrjes çmimit Nobel. Dhe ky përfshin të gjithë autorët që nga viti 1901, kur është ndarë për herë të parë ky çmim, deri në vitin 2021. Do të thonë janë 120 autor, nobelist, të cilët kanë mbajtur ligjëratat e tyre për letërsinë. Dhe mund të them që janë fjalë jashtëzakonisht interesante të një niveli e prorë të fjalës së shkruar, dhe të mënyrës se si e shojnë ata letërsinë dhe krimtarinë përgjithësi. Jo vetëm me background jeni letrar, me thënë ashtu. Sa ka shkuar përmirësimi letërsisë nga 1901 deri në 2021? A keni arritur të gjeni lëvizje të përsërisë? Natyrisht, ka rryma të ndryshme që janë krijuar gjatë një sheku, më shumë, ka trendet ndryshme të cilat për cilat mund të debatohet. Ta zëmë edhe me rastin e fitusit çmimit Nobel të fundit, ka një debat se përshkak për zgjedhjes, se mund të ketë qenë dikush tjetër, me i mirë, apo e tjere. Por, këtu kemi të bëjmë, edhe me një subjektivitet, është pa mundur të iket asaj qoftë edhe nga komiteti i Nobelit. A ka pasur të një lloj sensacioni që mund të ngritësh si paralele, si çështje nga krejt këta prej 1901-s? Po ajo që duhet që përshkon mendimin përgjithshëm të gjithë Nobelistëve është porosia, mesazhi i humanitetit, mesazhi që afron popujt, që mbron të vërtetën, të drejtën e kështu me radhë. Kjo ka qenë një ndër kriteret edhe vazhdon të jetë për atë që do të fitoj një çmim Nobel. Dhe kjo i lidhë pothuajse të gjithë. Po ka pasur raste kur politika po ashtu ka lozur një rol. Kujtohet, kemi disa Nobelistë të cilët kanë vepruar në kohën e diktaturës Stalinit që kanë fituar çmimin Nobel, që është dhënë për ndonjë porosi që ka hyrë edhe në kuadër të asaj që është quajtur luftë e ftohtë midis Perëndimit dhe Lindjes. Ka pasur raste kur vetë fituesit nuk kanë pasur guximin dhe mundësinë që të shkojnë dhe ta marrin çmimin dhe kanë refuzuar, në një farë mënyre. Apo
Kemi përfaqësimin rajonal, që merret shpesh si kriter. Duhet të ketë një gjithë përfshirje, dhe këtu shumë nobilist nga Azia, Afrika, nga kontinenti latinoamerikan, sidomos, dhe të gjitha anët e globit, do më thënë, janë përfaqësuar me një, dy, apo më shumë nobilist. Se cili popull ka më shumë fituesa, nëse veç e kini arritur? Më shumë kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pastaj Franca, Britania, Madhe Anglia, Gjermania, Italia, madje, dhe vendet Amerikës Latine. Pse ne shqiptarët nuk parim të fitojmë? Kemi pasur ka herë Ismail Kadarin, tash të fundi ka qeni propozuar edhe Adem Demashi, pse s'parim të fitojmë? Kjo është, dhe më thënë, një, më së quaj fatkeqësi, por është diçka që unë mendoj të pa drejtë, sepse Kadareja, dhe nuk e them vetëm unë, por është një vlerësim i përgjithshëm, është një prej shkrimtarëve më të mëdhenj sot në botë, dhe meriton dhe ka merituar me kohë këtë çmim. Ai ka qenë kandidat, siç e dim, për një kohë mjaft të gjatë, por Komiteti i Nobelit akoma nuk ka vendosur të bëjë një hap të tillë. Për fund, po duhet të pyet, me qenë se jeni edhe letrar, a jemi sot shkrimtarët tanë, që janë gjallë, më të mirë, po them, më të mirë kushtimisht, se sa epoka e rilindazve, epoka e më hershme, sepse ende sot në përshkollat fillore mësohen letrat, shkrimet, poezit, e na infrashit, sa mi infrashit, por ju edhe këta të që janë aktualisht. Ne kemi të bëjmë një periudhë për para që është quajtur iluministe, që në cilat roli shkrimtarit ka qenë të arsimoj kombin, të zbuloj identitetin, që çështje që kanë bëjnë me komësinë të tjera. Ky preokupim nuk është tani, por tani kemi një zhvillim normal të quaj letrar, ku shkrimtarët janë të interesuar të përdorin stilin më të mirë, tematiken e tjera, e tjera. Dhe këtu në këtë aspekt mendoj që kemi pasur një zhvillim të hofshëm, tek sidomos në prozë në Shqipëri, ndonëse edhe në Kosovë kemi prozatorë të mirë, por në Kosovë natyrisht ka lulzuar më mirë poezia. Dhe kjo është e zakonshme për popuj që kanë qenë të pushtuar, të vujtur. Më thënë, të këta popuj në rand parë vjen poezia, pastaj proza. Se proza kërkon një komoditet tjetër. Në Shqipëri kemi një shumë prozatorë që të cilët me veprat e tyre, e tani edhe të përkthyra, po lënë mbresa, do më thonë, dhe jo të vetëm të lexuesi shqiptar, por edhe të lexuesi evropian e megjithë. Zotër Spahi, faleminderit shumë për kohën, meqense jemi mësuar të diskutojmë me juve në aspektet politike, po sot falem krejt diçka tjetër për letërsi. Faleminderit shumë. Atë shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë që analizojmë së bashku me Avni Spahin. Mirëmbrëmje. Thank you.